Bashkia e Tiranës ka shpallur kompanit fituese që do të zbatojnë projektin rehabilitimi qëndrës Kino Studio, për të cilën ishte parashikuar një fond limit, 583 milion lek apo 5 milion euro. Fituesi 5D Construction është shpallur fitues me ofertë 414 milion lek apo rreth 3.5 milion euro. Projekti synon të rrisë sipërfaqet e gjelbëra në mënyrë të sistemuar, të krijojë ambiente reaktive për banorët që jetojnë dhe punojnë rreth këtij sheshi. Ndërtimi i ambientit të përshtatshëm për fëmijë, gjithashtu restaurimin e fasadave të banesave që ndodhen përreth sheshit, si dhe rehabilitimin e stacioneve të autobusëve. Referuar dokumenteve sa i takon zgjedhjes arkitektonike, varianti përfundimtar i sheshit është konceptuar si një xhep urban i mirëfillt. Janë menduar katër ishuj të gjelbërt me forma të çrregullta të shtruara me beton dhe ngjyra të ndryshme me forma rrethore. Me shpallin e fituesit që do të bëjë zbatimin e projektit, tashmë është plotësuar procedura për të vijuar me konkretizimin, pasi më herët bashkia ka shpallur dhe fituesin për mbikëqyrjen e zbatimit.